Me dëshirën e mirë për të promovuar atë çfarë ne prodhojmë në Shkodër, e kryesisht për produktin blektoral, bujqësor, agro-bujqësor, agro-turistik, artizanal gjithashtu, por edhe të asaj që lidhet me të ushqyerin. Prandaj edhe sot, motoja e këtij aktiviteti është ushqehu me produktet e tokës tënde. Pikrisht për ta bërë atë një ndjesi për të gjithë familjet tona, si një traditë, por njëkohësisht edhe një vlerë që ne duhet ta promovojmë për ushqyerin e mirë dhe për stilin e jetës. Aktiviteti është përmbyllës në kuadër të njësoj aktivitetesh të tjera që ne organizojmë në Bashkinë e Shkodrës, në çdo njësi administrative, bashkë me gratë, burrat, fermerët, ato që punojnë të rinjt, edhe risinë që kanë sjellë në Shkodër, në saj të një eksperiencë që shpesh kanë krijuar edhe nga emigracioni. Prandaj unë dua t'i falenderoj me zemër që bëhen pjesë e aktivitetit në vazhdimsi nga viti në vit. E çdo vit ne kemi një përmirësim të dukshëm të asaj çfarë ne mund të realizojmë përmes promocionit të produktit territorial. Unë jam e kënaqur që ka pasur përmirësime të punës në disa biznese të cilat punojnë në këtë drejtim, disa të tjera kanë mundur të investojnë, për disa ne kemi arritur të aksesojmë fonde që vijnë nga donatorët për t'i mbështetur, sidomos në fushën e agroturizmit, dhe më kujtohet këtu ana Malit apo Guri i Zi, e do të përpiqemi që të mbështesim në aktivitetin jo vetëm për këtë që bëjmë sot, por do të mundohemi që të gjejmë edhe mënyra të tjera për t'i çuar këto produkte edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Dhe ndoshta ky mund të jetë hapi tjetër që Bashkia e Shkodrës po mendon që të planifikojë në mënyrë që ky produkt territorial jo vetëm në Shkodër, por përtej Shkodrës, në mënyrë të organizuar të promovohet në qytetet e tjera të Shqipërisë. Kuptohet, do të përpiqemi që të bashkëpunojmë me bashkinë e tjera kudo ku ato janë. Ju falenderoj të gjithëve që bëheni pjesë, ju falenderoj që sakrifikoni edhe ditën e punës tuaj për një benefit që nuk është vetëm i juaj, është benefit i të gjithë atyre që arrin ta shijojnë në këtë ditë të sotshme, në kuadër të javës së pavarësisë, të aktiviteteve të javës së pavarësisë në qytetin e Shkodrës. E do të kemi mundësi që gjithë se cilin për jush nga afër të mund të vizitojmë e të jetë produkti për të shijuar, për të provuar, për të blerë, pse jo, nga të gjithë ata që mund të marrin pjesë në këtë ditë. Ushqehu me produktet e tokës tënde është një risi dhe një dëshirë e të gjithë qytetarëve të Shkodrës, e Bashkisë së Shkodrës, për ta bërë të mundur, për të rritur produktin e Shkodrës, por njëkohësisht edhe për të jetuar mirë edhe shëndetshëm. Faleminderit shumë.